Si çdo vit tjetër, tani më është bërë traditë që fshati Pjetërshan në komunën e Gjakovës të marë pamje tejet festive qysh në fillim të muajit dhjetor. Fshat ky i cili cilësohet si i dekoruar më së miri në të gjithë Kosovën, sa i përket festave të fund vitit, Krishtlindjes dhe vitit të ri. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Dekorimet kaq të veçanta, përkatësisht ato në oborrin e kishës së fshatit, i bëjnë të rinjtë e këtij vendi, të cilët e kanë treguar se kujdesen për çdo gjë, deri në detaje. Për t'ju sjellur më afër atmosferën që e ka kapluar fshatin Pjetërshan, fotografi Besim Ndau ka realizuar disa fotografi prallore të këtij vendi plot magji.